Pika tjetër është shqyrtimi i propozim-vendimit për emërimin e drejtorit të Përgjithshëm në Drejtorinë e Përgjithshme të Akreditimit. E ftoj ministren e Industrisë, Ndërmarrësisë dhe Tregtisë, zonjën Rozeta Hajdari, që ta marrë fjalën. I nderuar kryeministër, Të nderuar zëvendëskryeministra, Ministra e zëvendësministra, Më lejoni që në emër të Ministrisë së Industrisë, Ndërmarrësisë dhe Tregtisë, si bartëse e këtij propozim-vendimi për emërimin e pozitës së drejtorit të Përgjithshëm në Drejtorinë e Përgjithshme të Akreditimit të Kosovës, shkurtimisht të paraqes arsyeshmërinë e propozim-vendimit. Akreditimi si një proces me rëndësi të lartë për ekonominë, vërteton cilësinë dhe besueshmërinë e institucioneve dhe bizneseve, pasi që përmes këtij procesi vlerësohet përputhshmëria e produkteve dhe proceseve, shërbimeve me standarde ndërkombëtare dhe vendore, duke garantuar kështu që ato të ofrojnë një nivel të lartë të cilësisë. Procesi i përzgjedhjes për këtë pozitë të nivelit të lartë drejtues është zhvilluar në mbështetje të nenit 49 të ligjit numër 08/L-197 për zyrtarët publik, nenit 16 të rregullores së Qeverisë numër 15/2023 për procedurën e pranimit në shërbimin civil e ndryshuar dhe plotësuar me rregulloren numër 5/2024. Tutje, Komisioni Vlerësues pas zhvillimit të të gjitha fazave të procedurës rekrutuese ka hartuar raportin e përzgjedhjes së kandidatit për pozitën drejtor i Përgjithshëm në Drejtorinë e Përgjithshme të Akreditimit të Kosovës. Andaj, bazuar në raportin e lartpërmendur, ju propozoj që në këtë mbledhje të Qeverisë ta miratoni propozim-vendimin për emërimin e zotit Irfan Lipovica në pozitën drejtor i Përgjithshëm në Drejtorinë e Përgjithshme të Akreditimit të Kosovës. Ju faleminderit! Faleminderit, ministre Hajdari. A e do fjalën dikush për diskutim? Kush është për? Faleminderit! Kundër s'ka, abstenim s'ka. Konstatojmë që miratohet.